Teksa në seancën plenare të ditës së sotme, pritej të miratohej projekt ligji për profesionet e vështira. Një grup minatorësh protestuan jashtë godinës së Parlamentit të Shqipërisë, me pretendimin se janë mashtruar dhe nuk janë vlerësuar për punën që kanë bërë ndër vite. Ata kanë kërkuar që statusi i minatorit të miratohet i gjithë dhe jo i ndarë vetëm në disa pika. Se na kanë shkel me kom dhe imzot. Më është 20.000 lek pension, më është 15 vjet në tokë, që ndoli nga 1%, nga sigurimi shoqërore 30%, më jep më 1.600 lek. 13 vjet në tokë, morë 137.000 lek vjetra. Ata të dalin për ilaqe, le, ujë, drita. Ne jenë të diskriminuar ma kategorie me funit. Gjatë protestës, minatorët tentuan të afroheshin hyrjes së parlamentit, duke u përplasur edhe me policinë. Protestat e minatorëve ka pasur paralelisht sot edhe në qytetin e Korçës, Devollit, Pogradecit dhe Ersekës. Projekt ligjin e miratuar në kuvend, minatorët e konsiderojnë një lloj politike, pasi sipas tyre nuk ofron asgjë tjetër përveç rritjes së pensionit me 1.000 lekë.